Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, sot dita do të jetë në përgjithësi e mirë pasi janë një seri yjesh në shenjë që ju mbështesin. Duhet të tregojeni më të vendosur dhe jo oportunist në çdo rast. Demi, pritet një ditë me të cilën do të jeni të dhënë kryesisht pas punës dhe do të bëni mirë. Është më mirë të jeni të rezervuar. Binjakët, do të jetë një ditë shumë e favorshme sa i takon çështjeve tuaja të punës dhe atyre familjare. Mund të bashkëveproni me persona të cilët do t'ju ndihmojnë në punën tuaja. Gaforia, duhet të jeni më të kujdesshëm gjatë kohës që nisni të blini produkte të ndryshme. Mund të përfundoni duke blerë të njëjtat gjëra dy herë. Do të keni dëshira që nuk do të mund t'i përmbani dot. Luani, dobësit tuaja mund të jenë dualiteti, konfuzioni dhe përzierja e ndjenjave të cilat do t'ju ngatërrojnë mendimet. Do të përpiqeni të ndërhyni në disa çështje që nuk ju takojnë, por nuk do t'ja dilni. Virgjëresha, do të keni aftësi të mira menaxhues. Në punë do arrini më shpejt sesa keni menduar në objektivat finale. Përqendrimi dhe këmbgulja do ju çojnë atje ku keni ëndërruar. Do ju bëhen komplimente dhe propozime të reja. Peshorja, dita do të nisë më së miri, por se si do të përfundoj varet totalisht nga ju. Mos prisni që zgjidhjet e problemeve të vinë vetë, ose jepni këshilla të cilat as ju vetë nuk i ndiqni. Akrepi, sot do të jetë një ditë e qetë. Ngrohtësia e familjes do t'ju japë një shtysë të bisedoni me ta një çështje që ju mundonte prej kohësh. Shigjetari, fati rrotullohet. Sot kjo për ju do të ndaloj. Pranoni çdo mundësi që do t'ju vijë pa menduar gjatë, pasi diçka e madhe po vjen për ju. Britjapi, jo çdo herë që keni një problem duhet ta ktheni në një tragjedi. Njerëzit rrotullues nuk kanë pse të dëgjojnë ankesat tuaja dhe për situatat më të perëndësishme. Ujori, duhet të lini pretendimet sot, në të kundër do humbis një kontrat shumë të rëndësishme. Do ju jepen shumë mundësi dhe me qetësi zgjidhni të duhurën. Peshqit, sot do të jeni euforik dhe në formë të shkëlqyer. Të favorizuar nga yje do të jenë ata që për momentin ndodhen në një vend turistik ose në një udhëtim pune.